Tej vanilja. A keni pa nëherë dashuri ma të sinqertë si kjo? O këqyrja ftyrën, o flajte. A ta marr vanillën? Merre, please. Edhe tregoj publikut se qysh duhet me mbajt një qen. Ok. Hajt. O, flajt vanilla. Hajf. Jo, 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 ulesh në, ulesh në karrik, se nuk ndëgjohen, edhe i tregon kështu. Aj, aj, aj. Njëherë, ti të në të durën edhe një të të. Haj, ulu një herë, ulu, ulu, edhe tregoj e që tash. Të. E pse do të me majtë qa dorën poshtë, tregon edhe Se tani mundet me rrëzu. Edhe mundet me lëndu krahët, apo? A që ka shumë dëna? E këna alo. Cila dulën. Alo. A është tu ardhë era e mirë? Që ka pjani i tepër era parfem është tu ardhë. Parfem i qenve, apo? O, zot, që është po dojka kjo? Mm. Ti s'pja sheh Roma ftyrën që është e bo. Publiku e sheh. O, ka flenë dorë tone. Tej vanilja. A keni pa nëherë dashuri ma të sinqertë se kjo? O, këqyrja ftyrën. O flajte. O Roma flajte me ty. O zot. Unë nuk kom pa që e don qeni një njeri që ka shumë sikur kjo ty. Unë mendoj që ti sillesh shumë shumë mirë me vanillën edhe shumë me kujdes, prandaj edhe kjo ka fitu një besim edhe një një lidhje shumë të fortë me ty.